shku, simas teje? Inshallah fiton ma i miri. Për kush, simas teje, kush po fiton? Po dihet ma i miri është Albini Vetëvendosja. E Albin Boba që po i thojnë, apo ja, duhesh? Qysh? Albin Boba. Unë e Boba e kom pas Rahman Retkocerin. Po, a? Qyre, është kjo fjalë. A pse Albini s'po s'ka flenë me nonë të ja, këta që i thënë Albin Boba, Albini po s'ka flenë me nonë të kejti. Këja pet ma mirë, ja, shyqyr, se e ka uniformën e nuk foli Albin Boba si tha, më vjen mirë. Albini ka fjetë e ki një të mirë. Një gjo. Kë e ka dhe një të mirë. Ha? Kë. Vallahi e ka një djalë, ma mos i ma ma shqiptar nuk kom pa të mirë. Shumë ish njeri i sjellshëm. Po ky akuzon edhe ata dhe mu. A unë e falenderoj edhe kam e marrë, kam e thirrë m'ja qitë një kafe. Ane, u kry. Po jena te politika. Ha. Ha. A, a i falte 5 vakte ta? Po. 5 vakte ta? 5 vakte. Qyre, kjo është dëshmitar. Po. Unë përpara te kom e shku në xhenet. Ma s'pari, hej, Unë pe krye, unë jam ma s'pari me Vetëvendosje, nuk rrej, nuk tradhtoj, nuk vjedhi. Po, A ti je me PDK, ga, unë e ti kena me dek përpara qitina. Ti kur deksh, ti ki me m'gjetë mue në Po, xhenet, në xhenet, majën me. Po, edhe bile më ka thonë këshilltari Albinit ki me konë xheneti. Qysh? Këshilltari Albin Kurtit në xhenet. Nuk e di që apja, unë po tha. Edhe? Unë e ky kur deshmi përpara ti, kur të vish ti të na, Na dynjo, mu ki me m'gjetë xhenet, a në pse i falë ky pes, a pes vakte i fala? O sa tre, He. unë që i fona, edhe në tre të natës, e kam një shok në Pejë, u konë UÇK, Lundrimin e Pejës e përshëndes për këtunit, më thirrë në tre të natës, e thirrë në tre të natës, a e falë në mos natës, edhe pes kohët i falmi, edhe nuk e di a shkojnë në xhenet. Po. A ky që shkon, Edhe që i thujnë halki për do punë ti, po së lebra të Qyre, e, shka keni bojo, që? Albin Boba. Ah, ah, Që të ka pështue, Ama mu që të ta. komi shqiptar. A, a, e bja, e bja, e bja, Qyre, ky tha, he. Moje, ti, jo ti jashtë. Maliqi tha, He. Qysh që tu krejt. Ju falemnderit. Maliqi tha e ka përqa, Ja, ja. e ka përqa popullin. Që është? Kare. Albini, e, a tha e ka përqa popullin. Albini, a ka ka përqa. Albini ka bon dallavere. Albini ka dhënë pare e me fitu dallavere. A që ky u konë Ktheja ka kamera, pas ashu. I pari president. Ka kamera ktheja, se e pe kthen ashini ka kamera. Po, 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 që janë. Albin Adhetarja kë, jo Po, Albin Baba, po, Albin po, që ky u Adhetari. tha i sen zynë. Albin Adhetari. Ju popull vlerësone. Ti the poshtë, Albini të përqa popullin. Albini ka përqa PDK-n me Serbi për veriun edhe Trepçën. Që të përqami i ka bo dhe jam ka prish pazarin. A flashim me patë? Eh, qënë këtu. Babgjyshi jem, babgjyshi Hashim Thaqit jam këtu. Të dy të altijat brezi kam pas rahme shpijtë. Po, si shukrere të seri. A ky babgjysh të Albinit s'ka as babë të Albinit, se baba i Albinit ka punu në UNMIK. Unë një dy muj kum hec me ta, i rëzajsh me gjipat e UNMIK-ës, baba i ti në UNMIK të punu. Që si dallavergjije Albini. Po. Dallaveret madhe ka po, ka bo Albini që ja, ja, ja prishi kumarin PDK-s me Serbi, ja prishi pazarin e presidentin. E po e Trepçës, a? Ja ka prish pazarin a? Trepçën. Po, a? Vučići i kish dhonë 1 miliard e 600 milion. Media serbe po thojnë, ata për sa po rrehen për ditë në parlament. Edhe Sadrik, Për me rrëzu Albinin. Po tash edhe njëherë. Opozita rrëzoi Albinin tash. Jo, jo. Po, po. Opozita s'ko faj. A e di kur thej ke PD klysha, LD klysha, A klysha. E tash ti, hajde jepni votat. Mirë e ka bo opozita. E, jo që keni thonë, e jo që keni thonë. Ky ka shi dy gra për që vetin aty. Kër, kër ti, ka dhe ma, rrëkë dhe që tonë. A PD kuqa, PD kuqa pas ka dhimë që ka thonë, he, o ti! PD kuqa që ka thonë Vetëvendosja, të ka dhimë, Rexhep Selimi është i Vetëvendosjes. Unë jam lut katrit, inshallah, Allah lutna sonte, gjithë lutna, inshallah lirohen se janë pa fajshëm, të katrit.